Edhe mjekët e Shkodrës janë bashkuar protestës së mjekëve në të gjithë vendin kundër testimit që Ministria e Shëndetësisë do të realizojë për mjekët dhe infermierët. Profesioni i mjekut është një profesion i parashikueshëm me ligj, pra për çdo vendim që do të merret në të ardhmen e tij do të jenë është e drejta që të jenë parashikueshme, pra të lajmërohen për vite me radhë si çfarë do të bëhet, si do të ecet, evoluohet në karrierë. Për më tepër ne kemi një qendër edukimi në vazhdim, që kemi plotësuar kreditet dhe çdo gjë tjetër dhe nuk ka, kjo është vetëm çështje dinjiteti, sepse nuk ka profesion me autonomi profesionale më tepër se sa mjeku, qoftë ju e dini që vendimarrja klinike është krejt personale, krejt autonome. Në rregull, kështu që nuk ka arsye pse disa zyrtarë të Ministrisë së Shëndetësisë le të themi iniciojmë këtë konkurs. Ai arsye pse jemi këtu është që shteti të fokusohet më tepër te problematikat e qëndësishme të shëndetësisë, që mund të jenë buxhetimet, furnizimet me medikamente, rritja e sasisë së lekut që investohet për shnetin, dhe jo këta, si më thonë, këta yçklat e vogla i testimi i mjekve, pa testimi i mjekve dhe infermierëve personelit mesëm. Këto janë momente për me mshej problematikën reale. Mesazhi është ky që shëndetësia sot ka probleme, por nuk mendoj që është vjetë në vetëm në pjesa e problemit. Edhe për mes gjitha probleme duhet një bashkëpunim gjithanshëm, me pjesëmarrjen tonë, jo pa pjesëmarrjen tonë. Në mendoj që paktën për këto 25 vjet punë që kam Shkodër, gjithmonë shëndetësia punojësit e sa kanë pararoj janë shumë më të avancuar se sa në realitet është politika. Politika nuk i përgjigjet nivelit të shërbimit shëndetësor. Jena solidarizuar me grevën që po zhvillohet jo vetëm në qytetin ton, por mendoj që në gjithë Shqipërinë, dhe është një grevë arsyeshme, motivuar nga disa përgjegjësi që ne nuk na takojnë. Ne jena të testuam dhe të stër testuam, jo vetëm një herë, por tash me vitet tona pune që kena kontribu për sistemin shëndetësor ma shumë se nështë a kontributi jonë këtë fushë është shumë ma i dukshëm edhe ma i vlerësushëm se sa në fushat e tjera. Kështu që për mjekët me nëjë që është një nonsens i madh kjo që kërkohet. Kundërshtimi ndaj këtij testimi vjen edhe nga infermierët. Infermierët sot janë në si gjithë bluzët e bardha kundër testimit. Vjen sot gjithë bashkë në këtë grefë sensibilizuese një orëshe kundër testimit që duhet organizohet. Në protest ishin të pranishëm pjesa më e madhe e personelit të Spitalit Rajonal të Shkodrës dhe mjek me shumë vite eksperiencë e kualifikime jashtë vendit, si doktor Halluni apo doktor Dajti, kanë treguar se shëndetësia ka shumë problematika të tjera më emergjente me të cilat përballen çdo ditë, sesa testimi i mjekëve.